Nderuar shikues, mirëmbrëma. Jemi përsëri në podcastin e Lirisë Okult, aty ku dëgjoni gjëra që në këto emisionet e tjera rrallë ju bie radha t'i dëgjoni. Para se të fillojmë emisionin, dua t'ju kujtoj që ende nuk I kemi bërë 10.000 veta dhe nuk e arritëm dot objektivin, pasi unë nuk e dija që shumë njerëz e kishin një kurs sizifi këtu shumë të rëndë ke gishti dhe nuk e ngrenë dot të bëjnë subscribe. Do të vi koha që do ta bëjnë, sepse është edhe në interesin e tyre, sigurisht ashtu siç është dhe në interesin tonë, sepse do vi koha, do kaloj një farë kohë dhe ata do të binden që duhet të jenë abonent ke kanali jonë për të mos lënë rastin të shpëtojnë në një emision me interes dhe I bukur që nuk thuhet në këto emisionet poshte përpjet këtu në këtë Shqipërinë tonë të bukur. Pra, subscribe, miqtë e mi, është pa lek, është në interesin tuaj, por dhe në interesin tonë. Ndoshta ju mund të kini atë lloj gjegën që thuhet në një parsolet, kur I dha dikush Zoti, kur I pyeti çfarë do ti, unë dua një sy, I tha njeri. Kur pyeti këtë të ligun, I tha, po ti çfarë do? I tha, unë dua, tha, t'ja heqësh ati një sy dhe mua mund të ma heqësh dhe mua një sy. Mjafton të vuaj ai tjetri, mos fitoj ai tjetri, pa edhe unë le të mos fitoj. Kjo është një natyrë shpeshherë e njeriut. Nuk kemi çfarë t'i bëjmë, ju kujtoj që kemi dhe një gazetë online e cila quhet në Google okult.org, ku ne kemi shumë lajme interesante dhe shkrime të ndryshme nga ato që I marrim të undergroundit. Kemi dhe një rubrikë atje që mund të gjeni librat dhe titujt dhe kopertinat e shtëpisë botuese Elga Sikris. Keni dhe një numër telefoni këtu ku për çdo gjë mund të telefononi për ndonjë porosi apo për ndonjë sqarim. Gjithashtu emisionin ton mund ta shikoni dhe me titra në gjuhë të ndryshme. Mirë, fillojmë me temën. Tema që kemi zgjedhur sot është një temë që I përket financave, po në makro dhe që mund ta kuptojë çdo njeri. Titulli është që kush kontrollon financat dhe transfertat ndërkombëtare të paras, ai kontrollon botën. E mbani mend për shembull kur filloi lufta në Ukrainë dhe Rusia u përjashtua nga telekomunikacioni I parave ose nga programi që quhet SWIFT dhe që në fakt kontrollohet nga City of London, jo nga Shtetet e Bashkuara. Sistemin monetar botëror e kontrollon City of London, familja Rothschild në Londër dhe familja mbretërore britanike Windsor. Si mendoni ju, Putini ishte budalla, nuk e mendovi se si do të realizonte transfertat e parave të tij dhe se nuk e dinte që do ta shkëputnin nga projekti SWIFT. Gjithashtu do të flas një çik edhe për një transfer të sekrete që është bërë që në kohët e lashta dhe që sot bëhet akoma dhe më lehtë, që është një sistem transferimesh mafioze që quhet Havala, për të cilën do të flasim në një emision tjetër se çfarë është dhe si realizohet me një telefon, me një mesazh ku ti kërkon të transferosh 30.000 euro ke nëna jote dhe që këta duhet ta mësojnë dhe shqiptarët si funksionon Havala, por mund të transferojnë vetëm në Tiranë, sepse Havala ka kurierët e saj të fshetë në Tiranë. Ti dorëzon 30.000 euro në kurrieri I Havalës në Londër, këto jepen në mirëbesim, por kurierët e Havalës kanë një certifikat të lartë sigurie që
kontrollohet nga një grup shumë i fuqishëm dhe ky është transfertat në të zezë. Dhe Korrieri i Havalës nga Londra lajmëron Korrierin e Havalës në Tiranë për të dhënë 30.000 minus pjesën e fitimit që siguron Havala. Pra, kjo bëhet vetëm me një mesazh nga të treja palët dhe nëna jote këtu merr parat pasi ka mbajtur një komision, ashtu siç bëhet me Western Union apo me këto agjensitë të tjera të transfertave, por këtu nuk ekziston asnjë shkresë, asnjë dokument, dhe për këtë do të flasim një emision tjetër. Të flasim pak për sistemin e transfertave ose të telekomunikacionit të parave që sistemi SWIFT. SWIFT në fakt është shoqata e telekomunikacionit për financat dhe financat ndërbankare botërore. Është një rrjet global mesazhes që lehtëson komunikimin financiar të sigurt dhe të besueshëm midis bankave dhe personave të tjerë apo institucioneve ndryshme financiare dhe subjekteve të ndryshme fizik ose juridik. Kjo në vetvete SWIFT-i nuk është një bank apo një sistem pagesash, por më tepër është një organizat bashkëpunuese që ofron një platformë të sigurt për shkëmbimin e informacionit financiar, kryesisht me udhëzime për transferimin e parave. Në fakt, projekti SWIFT lidh mbi 11.000 institucione antare në më shumë se 200 vende të botës, duke mundësuar në fakt pagesat e ndryshme ndërkombëtare. Pra, nuk është bank SWIFT-i dhe nuk është sistem pagesash, është një sistem komunikimi, mos e harroni. George Carlin e quajti SWIFT-in është një klub i madh, por ti nuk je pjesë e tij, po përfiton prej tij. Dhe kur filloi lufta në Ukrainë, pikërisht Putini dhe Rusia u përjashtuan nga ky klub. Po si mund të ekzistojë një person ose një komp në një botë globaliste kur ai është i shkëputur nga sistemi financiar? Kjo varet në fakt sa i përgatitur ka qenë ky person ose ky komp ose ky shtet përpara se të përjashtohej nga klubi. Nëse nuk do të ishte i përgatitur, me siguri që do të vinte shkatrimi i tij, por Rusisë nuk i ka ardhur ende ky shkatrim, paktën deri më sot. Edhe nëse do të ishte i përgatitur, kjo do të sillte përsëri shqetësime serioze për të përjashtuarin, dhe gjithsesi mund të mos çonte në shkatrimin e plot të asaj shoqërie financiare. Nëse dikush do të largohej vullnetarisht ose do të bënte diçka që do të shkaktonte përjashtimin e tij nga ky sistem financiar, ku përdoret SWIFT-i, do të duhet të kishte një sistem financiar alternativ, një sistem financiar në të cilin mund të kalonte përpara se të dilte në trotuar i utuar dhe të goditej brinjëve nga SWIFT-i agresiv. Ka një shprehje që thot, kush kontrollon sistemin financiar, kontrollon botën, pra botën e kontrollon Londra nëpërmjet sistemit SWIFT. Dhe dihet që në City of London, atë qytetin e vogël me 1.000 milje katror, sot kabala kontrollon botën prej disa shekuj. Dhe në fakt asnjë komp deri më sot nuk ka qenë i përgatitur që të largohej nga sistemi financiar i kontrolluar nga kabala e Londrës. Gjithkush politikanë të rëndësishëm që mendojnë të largohen nga sistemi ndërkombëtar i qarkullimit dhe i transfertave të parave,
Së pari do të pyeste veten si do të funksionoja unë nëse do të midhnin jashtë sistemit financiar? Nëse kjo do të ndodhte, paratë tua nuk vlenin me askund. Asetet e tua nuk do pranoheshin nga askush. Nëse do të kishe një ekonomi të brendshme, do të kishe si individ disa lopë, dhi pula apo një sasi të mirë toke pjellore, prap nuk mund të mbjetoje se s'kishe si të dilje në treg dhe të shkëmbeje mallrat dhe të bëje transfertat e parave. Nuk ke në fakt asgjë se si mund të shkëmbesh. Humbet punën dhe së shpejti të dëbojnë dhe ngelesh i shkatruar aty në cepin tënd të botës. Dhe çdo gjë që e ke menduar se je i përgatitur për të tashmen dhe të ardhmen duke u larguar nga sistemi SWIFT, do ta shikosh se gjithë ajo që po ndërton është e pavlerë sepse konfiskohet dhe mallrat e tua askush nuk do pranoj që ti blerë sepse nuk ekzistojnë mundësit për këta. Pra mund të kuptohet se largimi nga sistemi financiar është një sipërmarrje mjaft e vështirë nga sistemi financiar që ka ngritur kabala. Para Trumpit askush s'ka guxuar ta bëjë një gjë të tillë dhe nuk është përpjekur ndonjëherë të largohej nga ky sistem botëror financiar. Ose në qoftë se disa janë përpjekur, disa personalitetet politike, ata janë shtypur shpejt. Por, në fakt, kombi më i madh dhe më i fuqishëm siç janë Shtetet e Bashkuara nuk është përpjekur asnjëherë para Trumpit të largohet nga ky klub SWIFT i bankingut ndërkombëtar, i telekomunikacionit, bankingut ndërkombëtar, nuk i ka shkuar ndonjëherë në përmendje asnjë presidenti amerikan para Trumpit. Që të bëhet kjo duhet guxim, kurajo, disiplinë, zgjuarsi, duhet sakrificë dhe mbi të gjitha duhet një kundërplan i menduar mirë, por edhe nëse e ke menduar mirë, duhet mbi të gjitha një përgatitje për ta realizuar. Në fakt, një nga aktet më të rëndësishme në bankingun botëror ka qenë themelimi i rezervës federale në vitin 1913, në kohën kur u krijua dhe kontrolli mbi sistemin financiar botëror. Kjo krijesë ishte në fakt një vepër monumentale e kabalës, duke rrëzuar në këmbët e veta një pjesë të madhe të botës të cilët do të ishin të varur nga dollari sipas një sistemi skllavërie borxhi. Në fakt, inflacioni në Shtetet e Bashkuara në thelb lindi pikërisht në këtë kohë kur u themelua Fedi dhe u krijua monedha amerikane ose dollari amerikan, që në fakt ishte një para që s'mbështetej askund, pra krijohej nga hiçi. Dhe këtu filloi gjithçka. Por në fakt sistemi financiar ka kontrolluar botën për shekuj me radhë, edhe përpara se të krijohej Fedi. Dhe mjafton të kthehemi vetëm 800 deri 900 vjet mbrapa nga koha e sotme dhe të shohim e të përpiqemi të shpjegojmë se si funksiononte sistemi financiar botëror më përpara. Në fakt u thash pak më përpara që kabala ndodhet në qytetin e Londrës, në atë që quhet City of London, jo gjithë Londra si e tërë, dhe u thash që është një sipërfaqe prej 1 mile katror me banka që veprojnë në mënyrë të pavarur nga pjesa tjetër e botës dhe Anglisë. Për këto çështje. Këtu merren vendimet që formësojnë dhe kontrollojnë në botën. Por kjo gjë ka filluar të funksionojë këtu në Londër nga fundi i shekullit 17, pra në fund të viteve 1600. Dhe është ky moment që kabala odhi kthetrat e veta në qytetin e Londrës duke shënuar një sqatje
në këtë kalendar prej 300 apo 350 vjet dhe në kohët e sotme. Po mirë, të bëjmë një pyetje, ku kanë funksionuar më parë, ku ka qenë më parë City of London, para fundit të shekullit, pra para ardhjes së William Orangjit në krye të kurorës britanike, që ishte një nga princat holandez i dërguar nga kabala e Hollandës. Më përpara, qendra financiare botërore ka qenë në Venecia. Në shekullin e 12, pra pas viteve 1000, një grup bankierësh të merenjë nga dinastitë babilonase, një grup gjuish, por që bashkë me një grup tjetër të lidhur me Vatikanin, që dhe ata ishin një grup i ardhur nga Babilonia dhe larguan nga pushteti dinastitë pasarse perandorake të Romës, të krijuara nga Pellazgët e Trojës së shkatruar në vitet 1180 para Krishtit, afërsisht 1170. Se lufta zgjati 1188-1180, pra rreth 9 vjet ka zgjatur lufta e Trojës, ku u shkatruan trojanët e dinastisë së 4 të racave nga dinastia e 5. Një diçka e madhe i kishte ndodhur planetit dhe një pjesë e vogël e popullsisë mbeti mbas rivendosjes së madhe, kur erdhi dinastia e 5, që në fakt kanë qenë ata që quheshin Sumer, dhe që zotëronin teknologji dhe sisteme qeverisje shumë të perfeksionuara, dhe hyn në luftë me gjeneratën e 4, mund ta quajmë, dhe lufta e Aleksandrit kundër tyre, kundër persëve dhe racave të tjera të gjeneratës së 5, nuk është gjë tjetër veç se një luftë e gjeneratës së 4 e atyre që quheshin Pellazg në këtë zonë dhe që janë paraardhësit e ilirëve, bën një luftë dhe nënshtruan gjithë lindjen ku ishte vendosur raca e 5, por dihet që pas vdekjes së Aleksandrit, dinastia e tij ra dhe bota kaloi në shumë kontrolle të tjera, ku një pjesë e elitës së perandorisë asiro-babilonase zotëronin artin e financave dhe të kreditimit të ekonomisë nëpërmjet interesit. Por dihet se mbas luftrave të kryqëzatave u krijua u mësua teknika e bankingut të lindjes nga një grup evropianësh, të cilët krijuan ata që quheshin kalorësit templar dhe filluan të kreditonin ekonominë e të gjithë Evropës. Por Vatikani i shkatroi dhe i mbyti në gjak në bashkëpunim me mbretin e Francës, Filip i Bukur, me qëllim që ky profesion i rëndësishëm me të cilin kontrollohet bota të kalonte në duart e mafjes kabalës ose mafjes që vinte nga perandorit e lashta asiro-babilonase, dhe që kur u vendosën në qytetet, shtetet të Italisë si një grup i organizuar dhe perfid, ata u quajtën fisnikëria e zezë, sepse edhe ngjyra lëkurës së tyre ishte më errët se ngjyra e racave evropiane. Pra, në shekullin e 12, mbas dhe të 13, sidomos mbas eliminimit të bankierëve
templar, këta filluan të fuqizoheshin dhe të dikonin në ekonominë e vendeve perëndimore. Bankierët e fisnikërisë së zezë të Venecias krijuan një sistem borxhi që nuk shlyej dhe nuk zhdukej kur një sistem borxhi projektuar në mënyrë tillë që borxhi të mos mund të shlyej. Imagjinoni një hipotek ose një kredi makine që keni marrë sot dhe që ky borxh të mos shlyej kur. Makina mund të shitej për skrap, por borxhi ende dhe të shitej pra makina e atje ku mbledhin këta makinat e vjetra e të përplasura, por kredia do të vazhdojë. Nëse dikush do ta paguante borxhin që ky kishte marrë për makinë, ai borxh pra do t'i kalojë dikujt tjetër. Dhe ky borxh vazhdon si një parazit që infekton dikë tjetër. Borxhlinët mund të vdesin, por paraziti jeton përgjithmonë duke shkuar në trupa të tjerë, në njerëz të tjerë. Në fakt, ata që kuptojnë nga bankingu e kuptojnë çfarë dua të them, por të mos hymë në detaj dhe të shmangemi pjesës kryesore të qëllimit ton në këtë emision delikat. Çfarë ka ndodhur në histori përveç Venecias, kush ka qenë qendër tjetër e madhe pas rënies së Venecias në vitin 1807 nga Napoleoni, i cili e zhduku pavarësinë e Venecias. Në fakt, më përpara fisnikëria e zezë kaloi nga Venecia në Holand, në Amsterdam dhe në qytetet tjera holandeze, dhe këtu ata në vitin 1602 krijuan kompaninë e Indive Lindore holandeze. Në këtë kohë, këta bankierë morën dhe kontrollin e familjes mbretërore të dinastisë mbretërore të holandezëve që është familja Orange. Dhe një nga pasardhësit e kësaj familje, William Orange, që ishte dhe buri i mbretëreshës Maris, që zvendësoi babën e vet, Jamesi i dytë, i cili abdikoi në vitin 1688 dhe dinastia kaloi nga katolikët në duart e protestantëve të ardhur nga Holanda. Familja Shtëpia Orange u bë shumë e fuqishme dhe këshilloi nga familja incestuoze e Habsburgëve, të cilët kontrollonin perandorinë e shenjtë romake në shekujt e 16, 15, 16 e më mbrapa. Është pikërisht ngjyra portokalli e familjes Orange, që do të thotë portokalli, që përdoret sot si simbol në shumë vende, dhe aty ku ajo përdoret do të thotë që ka dorë Illuminati dhe dinastia mbretërore holandeze, siç janë këto lëvizjet, revolucionet, portokallie, tjera. Por edhe presidenti Trump njihet si njeriu portokalli. Afërsisht në të njëjtën kohë që u krijua kompania Indive Lindore të Hollandës, u krijua dhe kompania Indive Lindore të Britanisë, pas rënies në dorë të shtëpisë mbretërore britanike nga familja Orange. Dhe të dyja kompanitë britanike dhe holandeze filluan të çanin detet dhe të hynin në komunikim tregtar me botën e lindjes, siç ishte India dhe Kina, duke sjell mallra të nevojshme nga këto popullata dhe këto territore. Ishte viti 1688 kur fisnikëria e zezë kaloi nga Holanda dhe qytetet e saj kryesore drejt City of London, që ishte një pjesë e vogël në qendër të qytetit të Londës, ku ata filluan të ngrinin institucionet e tyre të para financiare.
Pra, familja mbretërore në Britani filloi të humbiste pushtetin sepse lindi sistemi parlamentar britanik, ose sundimi nëpërmjet shtetit të thellë ose kabalës brenda Britanisë në momentet e para, derisa financat filluan të kontrollonin jo vetëm Londrën, jo vetëm Anglinë, jo vetëm Britaninë e Madhe, por gjithë botën. Ka 337 vjet afërsisht që kabala që nga City of London sundon sot gjithë botën. Në fakt, çdo luftë, çdo recesion, pra rënje ekonomie, çdo depresion ekonomik, çdo ndryshim politik ose shoqëror ka ardhur me frymëzim ose me inicim nga qyteti i Londrës, nga City of London. Siç janë ngjarjet e mëdha të revolucionit francez, lufta e parë botërore, revolucioni bolshevik, lufta e dytë botërore, depresioni i madh amerikan në vitin 1928, komunizmi, rezerva federale, krimi i saj në vitin 1913, siç u kam shpjeguar disa herë, dhe deri në ditët e sotme si krijimi i idejt apo transgjenorizmi nuk janë gjë tjetër veç se sajesa dhe krijime nga shoqatat sekrete të kabalës në City of London. Të gjitha këto të kontrolluara nga bankierët e këtij qyteti. Kur presidenti Trump i parë mori pushtetin në vitin 2017, qëllimi dhe misioni i tij nuk ishte që të shpëtonte Amerikën nga qeveria liberale e demokratëve, por ta çlironte Amerikën dhe botën nga robëria dhe kontrolli i qytetit të Londrës, i City of London. Kjo, midis tjerash, do të theshte çlirimi dhe zvendësimi i sistemit financiar që e kishte kapur për gryke Shtetet e Bashkuara me qendrat e zinxhirave të lidhur në City of London. Por sigurisht që kjo nuk mund të ndodhë brenda natës apo dhe brenda një mandati presidencial, por do të duhen disa të tilla dhe Trumpi së bashku me bashkëpunëtorët e tij dhe me grupet e shoqatave që janë grumbulluar rreth programeve që presidenti Trump po i zbaton, duan të lënë vezët e tyre në folen e lirisë të Shtetet e Bashkuara nga City of London. Në fakt, gjatë mandatit të parë, presidenti Trump e zhvendosi kreun e rezervës federale San Franciscos, që ishte John Williams, dhe e solli në rezervën federale të New Yorkut si një njeri besnik të tij, dhe ai krijoi një sistem të ri për caktimin e normave të interesit të përdorur në uadhenjen e parave që quhet SOFR dhe që do të bëjë pjesë e rezervës federale të SBA-s, duke zëvendësuar atë sistem të vjetër që quhej Libor, ku fjala L në fakt do të thotë Londra. Por krijimi i këtij sistemi të ri financiar sigurisht që kërkon kohë. Këtë vit Trumpi njoftoi se qeveria e Shtetet e Bashkuara do të krijojë një rezervë strategjike kombëtare të aseteve digjitale, ku përfshihen disa kriptovaluta si Bitcoin, Ethereum, XRP, Solana dhe Cardano. Kjo rezervë kriptovalutash nuk do të përdoret për të zvendësuar dollarin amerikan, po për ta mbështetur atë në vend të arit, pra do të përdoren dhe këto monedha digjitale. Pra, nuk është vetëm Bitcoini. Ka shumë shtresa në këtë sistem të ri financiar, ku përfshihen kriptovaluta të ndryshme, siç ja u përmenda, por dhe asete të tjera të forta që për cilat do të mbështetet dollari amerikan. Ka njerëz të ndryshëm, ku edhe ne mund të përfshihemi, që kërkojnë
shkatrimin e sistemi financiar dhe ndërtimin e sistemit të ri financiar që të mos jetë kaq skllavërues për popujt. Por sistemi financiar në fakt nuk mund të shkatrohet me armë përthamore. Por sigurisht do të çmontohet, do të ketë përpjekje nga administrata e dytë të presidentit Trump për ta çmontuar sistemin financiar të City of London dhe sistemin e qarkullimit ndërkombëtar të pagesave SWIFT me sisteme të reja, por njëkohësisht dhe dollarin për ta mbështetur mbi asete siç janë kriptovalutat e ndryshme që unë ja u përmenda. Pra, Trump po përpiqet të krijojë një sistem të ri financiar dhe të kaloj sistemin financiar amerikan në këtë sistem të ri, duke krijuar disa kushte që janë duke dobësuar dal nga dal sistemin financiar të City of London dhe aftësinë e tij për të kontrolluar sistemin financiar të Shtetit Bashkuara dhe të gjithë botës. Trump këto përpjekje që po bën për ndryshimin e sistemit financiar është përpjekur t'i tregoj me simbolika të ndryshme, po ka shumë njerëz që nuk i kuptojnë këto simbolika. Një prej cilave është ecja e presidentit Trump para mbretëreshës në vizitën që ai bëri në Londër gjatë mandatit të parë, kur Elisabeta II ishte gjallë. Familja mbretërore britanike në fakt është një familje e zhytur në shumë procese penale dhe diskredituar, sidomos me mbretin Charles, i cili është i dyshuar për pedofili dhe ka pasur vazhdimisht një mik të bashkëpunëtor të tij që është pedofili Jimmy Savile. E keni, mund ta shikoni në internet, një fytyrë monstruoze, Jimmy Savile. Por dihen edhe lidhjet e Jeffrey Epsteinit me princin Andrew, vllain e mbretit Charles dhe djalin tjetër të Elisabetës së dytë. Dhe tashmë familja mbretërore është detyruar nga pafuqia e saj për shkak të këtij imazhi që është krijuar për të ri duar kryq përballë këtyre lëvizjeve që po bën Trumpi për të çliruar financat botërore nga kontrolli dhe zinxhirët e City of London dhe familjes britanike dhe dinastisë bankare më të fuqishme me qendër në City of London, që është dinastia Rothschild. Në fakt, ai që mendohet që është më pak i përfshirë në këto skandale është princi William, i cili mund të ndihmojë nëse do të vijë në pushtet për të ndryshuar kjo gjendje e kontrollit financave botërore nga City of London. Dhe deklaratat e Trumpit që Kanadaja do të bëhet shteti 51 i Shtetet Bashkuara është një mënyrë për t'i thënë qytetit të Londrës se ne nuk do ta lejojmë përmbytjen e Kanadas me emigrant, duke zhdukur kulturën e Kanadas, dhe nuk mund të vinë britanikët dhe të rrjepin pasurit natyrore të Kanadas. Ka shumë kanadez nacionalistë të cilët nuk e duan Trumpin sepse nuk arrin të kuptojnë se ku është vrima e lepurit. Disa nga mesazhet e tjera që presidenti Trump dërgon është J.D. Vance, Vance i tij, të cilin e dërgon në vende të ndryshme duke dhënë mesazhe të ndryshme.
J.D. Vance për shembull vizitoi Groenlandën dhe pastaj Indinë më 22 prill dhe një javë më vonë një kongresmen amerikan që ka lindur në Indi ngriti një padi për shkarkim të Trumpit pas kësaj vizite të J.D. Vance-it në Indi, i nxitur nga Illuminati dhe nga Kabala. J.D. Vance gjithashtu vizitoi edhe papën pak kohë para se ai të vdiste dhe ju e keni parë që para se të zgjidhej papa amerikan me inteligjencë artificiale shtëpia e bardhë për hapi Trumpin të veshur si pap para se të zgjidheshe kandidati amerikan. Dhe këto janë mesazhe që Illuminati po lëshon kontrollin në pika të rëndësishme të pushtetit dhe të influencës së tyre. Fillimi i dobësimit të Anglisë u vure dhe në nënshkrimin e marrëveshjes tregtare si shteti i parë që Anglia detyrohet të bënte me tarifat që Trump i caktoi Britanisë. Kuptohet që Kabala ka filluar të dobësohet influenca në Vatikan. Ka shumë njerëz që për sistemin financiar mendojnë se Bitcoin është vetmja monedhë dhe sistemi i dollarit në Shtetet e Bashkuara duhet të shembet dhe të digjet për të fituar pavarësinë nëpërmjet përdorimit të Bitcoinit. Dhe këta mendojnë se gjithë ata që drejtojnë sistemin e sotëm financiar Shtetet e Bashkuara duhet të zvendësohen, por Trump mendon që mënyra graduale e rinovimit sistemit financiar amerikan dhe dalja nga kthetrat e sistemit të ngritur financiar nga City of London do të kryhet pak me ngadalë, sepse ai nuk dëshiron që të ketë një depresion dhe një rënje të madhe papunësie prej 25%, siç u ka ndodhur shumë popujve të tjerë të cilët kanë dashur të bëjnë revolucion në fushën financiare, siç ndodhi depresioni i madh i viteve 1928-30 në Shtetet e Bashkuara që e la popullsinë në një numër shumë të lartë papunësie. Pra Trump duket se po bën disa punë të mira duke u kujdesur paralelisht që tranzicioni të jetë financiar të jetë me sa më pak dhimbje. Shumë njerëz mendojnë se Trump di se ç'po bën, po Trump nuk është një person. Ai është me qindra institucione dhe OIF të grumbulluara në planet që ata kanë bërë pranë asaj që quhet Heritage Foundation 2025 ose Fondacioni Trashëgimia 2025 thënë në shqip. Ka shumë njerëz që mbështesin MAGA-n, pra dëshirën për ta bërë Amerikën të madhe përsëri, por që shpeshherë sulmojnë Trumpin për veprimet që ai është duke kryer. Dhe një nga pikat kryesore, siç e thash, është zvendësimi i sistemit të ri financiar të pavarur nga qyteti i Londrës. Nuk dihet në çfarë fazë është ky qëllim që është duke punuar Trumpi, por po punohet me një ritëm të lartë dhe duhet ta kuptojmë që një nga sfidat më të mëdha që ka Trumpi është zvendësimi i sistemit financiar botëror të pavarur dhe ky do të jetë procesi më i vështirë i cili nëse do të finalizojë do të krijonte një fuqi të madhe të re të Shteteve të Bashkuara
dhe një shkatrim të ëndrrës së Iluminatit për të kontrolluar qeverinë e Shteteve të Bashkuara nga City of London. Mendoj që ta mbyllim këtu këtë bisedë paksa teknike, por jo të pakuptueshme, për një pjesë të madhe të shikuesve të emisionit ton, duke u rikujtuar edhe një herë, hiqeni gurin e Sizifit dhe një subscribe ose abonohu, është shumë e thjeshtë, vetëm një klik, pa para, pa u lodhur, pa u sforcarur, vetëm me impuls qeshje. Nga unë Alfred Sako, natën e mirë dhe mirupafshim.